15 tetori njihet në të gjithë botën si dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë, e cila simbolizon përpjekjet e personave të verbër për përmirësimin e standardit dhe të drejtave të tyre. Kjo ditë daton në vitin 1964, kur presidenti amerikan Lyndon Johnson nënshkroi deklaratën e cila sankciononte të drejtën e personave të verbër për të qenë të barabartë dhe të gjithë përfshirë në shoqëri. Kjo kategori në Durrës duhet të përballet në përditshmëri me një seri problematikash, të cilat ja vështirësojnë jetesën. Drejtuesja e Shoqatës së të Verbërve të Shqipërisë, Dega Durrës, Mercedes Shkoza, shpreh se bashkia duhet të jetë më vëmendshme në drejtim të shërbimeve dhe nevojave të tyre, duke kërkuar që të mos punojnë standardet e arritura. Ne Shoqata e Verbërve të Shqipërisë, Dega Durrës, si në të gjithë vendin, këtë ditë e përkujtojmë me aktivitete sensibilizuese për shoqërinë dhe institucionet shtetërore, për të drejtat tona, ku këto të fundit na mundësojnë në realizimin e këtyre të drejtave. Por këtë vit, për shkak të pandemisë dhe duke respektuar protokollet e qeverisë, ne nuk mund të grumullohemi për të demonstruar me Shkopin e Bardhë, por po përcjellim këtë mesazh sensibilizues për bashkinë Durrës, që të jetë më ndjeshme ndaj këtij komuniteti në drejtim të shërbimeve dhe nevojave të komunitetit të verbërve. Ne si të gjithë të verbrit e Shqipërisë kërkojmë me ngulm mos prekjen e standardeve të arritura deri më sot, të cilat janë arritur me shumë mund e sakrifica. Në të njëjtën kohë, ajo tregon se një pjesë e të verbërve kanë mbetur pas trehim pasi banesat e tyre u dëmtuan nga tërmeti i nëntorit 2019. Kura tërmeti, kemi shumë të verbër që janë dëmtuar shumë, një pjesë shumë pak mund të kenë përfituar, po kemi një pjesë shumë të madhe që kanë ngelur dhe fare pas trehim. Në bashkinë Durrës numërojnë rreth 900 persona që i përkasin kësaj kategorie. 600 prej tyre janë brenda në qytet.